për kejsimi shpejt i motit për i të të ndodhë në ditët në vim, si pas meteorologve, ka të njartë të shumë një vëllim të ta luj që mund të arri, ose të kaloj, në qinë tonë për ektar, shprej meteorologët, nga kjo për kejsim për e këtë gjithë rajoni Balkanit, edhe Shqipëria kërësisht në veri dhe veri përëndim të saj, një nivel i ullit barometrik nga rajoni Italis, për i të të pushtoj disaj zona geografike të vendit tonë, nga e premtja, deri të hënën, dhe me karakteristika kryesorë të reshjeve lokale intensive, stuhit t'cila pritet të, prit të, të me breshër, frekuencë të lartë rrufesh dhe përforcime të mënjëshme të erave, në zonat e mësipër me gjeografike, mund të shihet një vëllim uji të tal që mund të arrijë ose edhe të kaloj 100 ton për hektar. Sa kaq, Italia ka urdhëruar mbylljen e shkollave për ditën e premte. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Greqia në Ftsinie. Përkeqësimi i shpejtë i motit pritet të, të ndodhë në ditët e vim si pas meteorologve, ka të njartë të shumë një vëllim të talu që mund të arri, ose të kaloj, në qinë tonë për hektar, shprej meteorologët, nga këj përkesim, preket e gjithë rajoni Balkanit, edhe Shqipëria kërësisht në veri, dhe veri përëndim të saj, një nivelli ullit barometrik nga rajoni Italis, pritë të përshtoj të saj zona geografikët të vendit ton, nga e premtja, deri të hënën, dhe me karakteristika kërësor të reshjeve lokale intensive, stuhit të cilët pritë të shëqeroj breshër, Frekuencë të lartë rrufesh dhe përforcime më të mënyhershme të erave në zonat e mësipërme gjeografike mund të shihet një vëllim uji të tillë që mund të arrij ose edhe të kaloj 100 ton për hektar. Sa kaq, Italia ka urdhëruar mbylljen e shkollave për ditën e premte. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Greqia në.